Ajo shqetëson fakti se kjo mund të jetë intervista e fundit si president. Nuk ekziston asnjë shqetësim i tillë për mua, për arsye sepse unë në çdo rast mas 25 vitesh do të filloj mandatin e dytë për president, kjo është e sigurt. Siç e filloi zoti Mattarella në moshën 80 vjeç tani, të dytin unë do filloj mas 25 vitesh. Pra ju po thoni se ju po thoni se qëllimi juaj politik. Ju dini që un kur nisem Maja nuk i lë rrugës. Kur nisem Maja, ju dini mirë këtë gjë. Ju po thoni se qëllimi juaj politik është të riktheheni edhe një herë në zyrë si president? Jo, është e sigurt që do të rikthehem. Po mas 25 vitesh, pra nuk po. Jo, nuk ka bëj thjesht më atë, po tash un kishaj plan tjetër, un kishaj plan tjetër. Se çdo njeri ka planet e veta, ne jemi transparent. Kishte plan tjetër, një mandat i dytë president. Dhe pastaj karrierë diplomatike, Danimar, Suedi, apo jo, dhe të vazhdoni njërës tjerë në të meshën. Tani, ishte 6 prilli i shëmbi planet e mija dhe mirë bëri fu fundit, nuk kam që të bëjë. Me qenë se shpret për e të parë dëshirë një karrierës. Që që në fillën nga e para, tani. Me qenë se shpret për e të parë. Dhe fundi prapë do tjetë një mandat i dytë president. Me qenë se shpret për e të parë dëshirë një karrierës diplomatike. Dhe kam shpërën për parë. Në qofë se zoti Rama u afron këtë mundësi që tani jeni dakord? Zoti Peka, tani ka ndryshuar çdo gjë, tani nuk ka nevojë më Shqipëria për një ndryshim në kreun e shtetit. S'është ky problemi, dhe s'ka qenë fakt problemi asnjëherë në Shqipërinë tërësi, problemi i presidentit. Por tani problemi është tek themelet, është tek vota e lirë, është tek kuvendi, është tek llogaridhënia. Aty është gjithë shqetësimi, aty do fillojë nga e para këtë punë. Po sigurisht Shqipëria të ketë nevojë